Gratë përfituese të projektit të forumit për leadership dhe diplomaci u kanë dhuruar maska personave të verbër, duke synuar vetëdijsimin e qytetarëve dhe zhvillimin ekonomik, sidomos të këtyre personave. Kësa iniciative ju gëzua edhe Kosnilik, që është shefi zyres ndërlidhëse të Slovakisë në Kosovë. Personave të verbër ju bë shpërndarja maskave nga gratë përfituese të projektit të forumit për leadership dhe diplomaci, përmes të cilit po synuohet vetëdijsimi i qytetarëve, punësimi i grave dhe zhvillimi ekonomik i tyre, sidomos i personave të verbër. Njëra nga përfituesit e këtij projekti thotë se është hera e parë që dikush i jep mundësinë e punësimit dhe zhvillimit të saj ekonomik. Kam për materialet, ambasadë e Slovakisë, më ka jep maçinën, materialet, gjitha mjetet që më ka nevojit, dhe ja kam arritur mi bë maskat vetën. Presidenti i Komitetit Paralimpik të Kosovës, njerësh themeluesja e forumit për leadership dhe diplomaci Njom Zajmini, thotë se do të vazhdojmë me projekte të tilla të cilat ndryshojnë rolin e shoqërisë sonë drejt avancimit. Shoqatën e të verbërve, kur e kemi diskutu bashkareshë që të dorëzojmë tek personat e verbër, sepse ju e dini se si është gjendja e shumë familjarve të pajisen me maska. Kësa ju gëzua edhe Rastislav Kostinik, shef i zyres ndërlidhëse të Slovakisë në Kosovë. Ne kemi mbështetur Kosovën në fusha dhe projekte të ndryshme dhe ky projekt ka një rëndësi të veçantë nga se po shohim se po lëvizin gjëra drejt zhvillimit të grave në karrierë, ekonomi dhe biznes. Do të jemi përkrasit tuaj në vazhdimsi. Shoqatën e të verbëve të Kosovës e vizitoi edhe ministri i shëndetësisë Armen Zemaj, ku tha se do të jetë mbështetës edhe i kësaj kategorie.